Rikthehemi në studio, drejt për drejt, do të vjojmë të ndjekim, ashtu si kemi bërë gjatë gjithë ditës, procesin zgjedhor në Republikën e Kosovës. Me mua në rubrikën Opinion është tashmë diplomati Agim Nesho. Zotin Nesho, përshëndetje, mirë se erdhët. Faleminderit për ftesën. Përse themi që këto zgjedhje ka një rëndësi të veçantë për Kosovën? E themi këtë për arsye sepse zgjedhjet ishin me dorëheqjen e kryeministrit edhe rikthimin e zgjedhjeve të përgjithshme për t'i dhënë një shtys të re se cila do t'jetë kompozimi i ri i qeverisë me gjithë problematikën që kishin sjell dhe ngërçin e mosuljes në bisedime ose zgjidhjen e marrëveshjes të bisedimeve midis Serbisë dhe Kosovës. Domethënë ka një element shumë të rëndësishëm që ka të bëjë me të ardhmen e Kosovës, ka të bëjë me ecurin dhe është një para referendum se si mendon populli i Kosovës për atë zgjidhje që klasa politike në Kosovë e ndar i dha në momentet e mëparshme. Domethënë çfarë do të vendosi populli, si shikon të gjitha alternativat që janë hedhur në tavolinë, çfarë mendimi ka për një zgjidhje të propozuar nga serbët për një ndarje kufive për të bërë atë marrëveshjen midis dy vendeve të një njëje reciproke e të tjera nga këto probleme. Domethënë do të jetë një para referendum dhe ka një rëndësi shumë të rëndësishme për të ardhmen e Kosovës. Kemi sipas sondazheve të zhvilluara deri tani duket se të gjithë bien në një farë dakordësie që do të kemi një rënje në numra të tashquajturave partitë e luftës, pra partitë që dolën nga UÇK-ja, Partia Demokratike e Kosovës, Alianca për Ardhmërinë e Kosovës dhe Nisma, dhe garën e kreut e mbajnë Lidhja Demokratike e Kosovës me lëvizjen vetëvendosje. Megjithatë, asnjëra prej partive nuk pritet të marrë aq vota sa për të krijuar vetëm një qeveri. E shikoni të komplikuar procesin post-zgjedhor për të krijuar një shumicë? Unë mendoj që duhet të jetë vizioni që duhet paraprit për të rregulluar dhe të krijuar ato koalicionet e nevojshme për patur një qeverisje të qëndrueshme. Sigurisht partia Lidhja Demokratike është një parti më tradicionale, ka strukturat e saj, është për një kohë të gjatë, kurse partit e tjera të dalë sidomos pas luftës qlirimtare në Kosovë, janë partit të udhëheqësve të tyre, ashtu si kanë dalë. Domethënë janë në varësi të suksesit ose të rënjes popularitetit edhe të liderave përkatës. Për shkakun kemi një rritje të zotit Haredina, i cili ka qenë ka patur një rol shumë të rëndësishëm në qendresën që i ka bërë të gjithë diplomacisë serbe në kohët e fundit, duke treguar një shtetar, një burr shteti i cili ka përballuar me sukses dhe me vendosmëri, domethënë problemet e Kosovës duke qenë më së i barabartë në tryezën e bisedimeve. Ai përball një presioni shumë të madh. Ball një presioni shumë të madh dhe ai është, domethënë, ka një rëndësi shumë të madhe që duhet të vazhdoj këtë. Është një histori në momentet caktuara si Churchill, 25 vjet ishte i shmangur, një antar i parlamentit britanik që asnjë njeri nuk e mirte parasysh. Ishte vetëm momenti luftës kur të tërë pas konferencës së Mynihut gabuan duke besuar te Hitleri, i vetmi që në mënyrë konsekuente qëndroi deri në fund për të patur një qëndrim që i dha fitoren e luftës jo vetëm Britanisë, po edhe aliatëve të tjerë gjatë luftës dytë botërore. Domethënë janë udhëheqës të tillë, të cilët në momente të caktuara kanë një integritet të tillë të madh që bëjnë edhe diferencën në politikë. Edhe janë figura që duhet të respektuar. Domethënë mund të fitojnë partitë e tjera, sepse është ideja që partitë të cilat qëndrojnë në opozitë, populli kërkon ndryshimet e elitave. Është një mënyrë demokratike për të cilë një frymarrje të re në elektorat. Partitë konsumojnë gjithmonë, konsumojnë atë që më tepër në Ballkan, kur problemet e korrupsionit, të mos funksionimit të institucioneve, po edhe
siç është rasti i Republikës Kosovës, një republike e re e cila ka probleme nga më të ndryshme të tjera, i konsumon partit politike. Rasti i partive si LDK-ja ose Vetëvendosja, të cilët kanë edhe popularitet, është një shans që në këto zgjedhje të riprovojnë. Nga ana tjetër është qëndrimi që ka mbajtur udhëheqësia e tanishme, sidomos ato të cilat janë konceptuar si kompromiset pa nevojshme me Serbinë. Do me thënë, ne kemi patur një situatë që pas 20 vjetëve, një Serbi e cila krijoi genocid, një qeveri, do me thënë, kriminale si e Miloševićit, krijoi një genocid në e popullë shqiptarë, humbi legitimitetin për të qeverisur të pjesë të teritorit të saj, u bë një zgjidhje ndërkombëtare, u dha një zgjidhje, dhe në këtë moment kjo zgjidhje është e pranueshme nga të gjithë, aq më tepër që mori një legitimitet të gjithë forcave kryesore të komunitetit ndërkombëtar dhe një ndërhyrje të armatosur. Domethënë, në këtë kuptim, kjo në një aspekt kishte një mbyllje historike të këtij, krijimin e një Republike të Kosovës që mori dhe konfirmimin indirekte nga gjykata ndërkombëtare e OKB-s dhe kemi shtetin më të ri. Erdhi elita e re sërbe, e cila sigurisht në interesat e tyre, duke ruajtur ato notat e nacionalizmit i cili ju bën të mundur të kenë sukses në politik, do të rikthej këtë gjë. Unë kam shkruar një artikull dhe kam përmendur një nga studiosët e ballkanik, vojvoda, i cili në një moment thotë Vučići do të nxjerri edhe nga i vdekuri diçka. Do me thënë, ne kemi shprehen popullore nga pleshti i dhjamin. Do me thënë, të rikthej këtë. Pse? Sepse ka një pozicion të ndryshëm Serbia. Sot nuk shikohet pozicioni një qeverie kriminale e Miloševićit. Shikojmë një Serbi e cila po merë gjithmonë më tepër një rol, kërkon të futet në shoqërinë perëndimore, me gjithse është e dyzuar, në një anë ka kokën nga perëndimi dhe këmbët nga Rusia, kërkon që ta shfrytëzoj nga ana e saj edhe ta rrisi të gjithë përfitimet që mund të marrë nga një palë, duke bërë një miksazh. Për shembull, kemi një Serbi që vërtet kërkon të futet në procesin e Bashkimit Evropian, që tashmë është edhe ka çelur edhe negociatat si vend kandidat, nga ana tjetër kërkon të marrë pjesë në forume alternative të Bashkimit Evropian, siç është Euroazia, duke quar kohët e fundit grupin parlamentar në këtë gjë, në këtë institucion. Kemi kërkon që të integrohet në pjesën perëndimore të Evropës, të jetë në familjen evropiane, por të armatimet, investimet kryesore në naftë, në kurudha, në infrastrukturë të tjera, përpiqet që të fusi federatën ruse, që dije tashmë që ka interesat e saj për të rritur dhe rikthyer ato influencat e saj të vjetra në Ballkan. Ndërkohë që qeveria e re e Kosovës, ne nuk e dim ende cila do të jetë ajo, dhe do të mund të shohim pastaj variantet e mundshme të kësaj, do të vendoset më njëherë në tavolinën e bisedimeve për dialogun Kosovë-Serbi, dialog i cili ka mbetur në vënd, të themi kështu, por duket se tashmë aktor të rinë po vinë në tryes. Ndërkohë që Bashkimi Evropian pret vendosi përfaqësuesin e ti në këtë dialog, Richard Gellner është emri që i bërit gjithë tulen të shkruajnë gjithë komentuesit e rajonit, sepse ky kush është dhe çfarë mund sjelli një njeri i tillë, ambasadori i Shtetet Bashkuara të Amerikës në Gjermani, njeri shumë i besuar i Trump, ajsa u tha se mund të kishte qenë ai në shpinë e bardhë si shefi i këshilltarëve të sigurisë së presidentit Trump, një njeri që ka pasur rezultate diplomatike në Gjermani, por që shumë bashkëbisedues i kanë thënë shpeshherë një ambasador nuk flet kështu. Një njeri pra i vendosur, i ashpër, me një stil të tij diplomatik shumë fort, çfarë mund të sjellë ky njeri, zoti Nesha? Unë e shikoj që do të ketë vështirësi në bisedimet e ardhshme, për arsye se do ngrihen në një plan tjetër.
dhe le të kalojmë në pjesën e parë. Ne i urojmë që vota e popullit kosovar të ari të bëjë rezultatet dhe të jenë figura të reja, siç është përfaqësuesja e LDK-s, që është një grua me tër edukimin e duhur, me një aktivitet të gjerë, impresiv, jo vetëm në ambientet shqiptare, po edhe në gjithë botën, ka patur vlerësime nga shtypin ndërkombëtar. Është një vajzë premtuese, ashtu siç është edhe udhëheqësi i vetëvendosjes, por kjo nuk mjafton. Unë mendoj se bisedimet do të jenë gjithmonë më të vështira. Pse? Sepse edhe presioni, e kemi biseduar në këtë studio i Serbisë, sa vjen edhe rritet. Kjo ka ardhur nëpërmjet lobingut, nga presioni i fuqive të tjera të cilat kërkojnë të rritin influencën e tyre në Ballkan, por edhe të vetë firmave lobiste amerikane, britanike, duke patur këtu përfaqësues që me Vučićin punon ish kryeministri britanik Tony Blair, por ka punuar më përpara edhe këshilltari i presidentit Trump, ish kryetari i bashkisë i New Yorkut, ka qenë në fushatën e tij elektorale që në kohën e Nikoliçit dhe të tjerë. Janë figura të tilla të cilat kërkojnë që në një moment kur gjendet dobësi nga një palë, pse mos gjen një marrëveshje të re që ti kënaq të dy palët. Pa është kjo ajo e duhur për Kosovën? Jo, sepse ka mbaruar ky proces. Nuk mund ta rikthesh prapë, edhe në dëm të Kosovës të krijosh një kompromis të ri që ti i gëzosh të dy palët. Pse është vendosur ambasadori Grener? Është një figurë shumë afërt me presidentin Trump, edhe është pikërisht ajo që ju e vutre në një diskutimin që kemi patur në studion tuaj, ku më thatë mua që zoti Palmer nuk është shumë i fuqishëm, është njohur si rajonit, diplomat shumë i mirë, por nuk qëndron në ekzekutiv dhe ju kishit drejt. Dhe kjo gjë u plotësua nga një njeriu i presidentit, i cili është shumë afër dhe i ngushton të gjitha hallkat e vendimarrjes, sepse është kush qëndron afër presidentit, sigurisht ka dhe impaktin e tij më të madh. Pse është zgjedhur ky? Ka një eksperiencë të madhe, ka qenë 8 vjet në OKB, ka qenë spokesperson i disa ambasadorëve amerikanë që vinin nga Partia Republikane, eksperiencë shumë të gjatë, aftësi negociuese, është diplomat shumë i mirë, është vendosur në si ambasadori i Shtetit Bashkuar të Amerikës në Gjermani. Gjithë aktiviteti i deri tani shumë i ambasadorit Grener është që të afroj pozicionin e Europës dhe sidomos fuqisë kryesore që është Gjermania me Shtetet Bashkuara të Amerikës në ato aksione të cilat përbëjnë rëndësi në politikën e jashtme amerikane, për shembull në Iran. Po të shikosh edhe divergjencat që ka patur me shtypin në Gjermani ose me komunitetin diplomatik, që thuhet që një ambasador që ndërhyn direkt në punët e brendshme të një vendi, që u bën thirrje firmave gjermane që mos investojnë në Iran e tjera, pikërisht misioni i tij është që të mundësoj veprimtarinë dhe politikën e jashtme të presidentit amerikan, që në gjërat makro të udhëheqjes së botës, rol të cilën Shtetet Bashkuara të Amerikës e kanë tashmë si demokracia më e fuqishme, të ndihmojë dhe të afrojë sa më shumë faktorin europian, i cili e shikon këtë administrat me një shmangje të boshtit të parë, e shikon me pak skepticizëm. Dhe pikërisht këto gjëra ambasadori kërkon që ti negociojë. Tani, caktohet negociator në lidhje me Kosovën. Çfarë do të mundsoj? Së pari është problemi i negociatorit të Shtetit Bashkuar të Amerikës në këtë nivel shumë të madh, që mund të lindi rrezikun që nga vetë serbët, që kanë insistuar me kohë, mund të futet Rusia të kërkoj që unë duhet të kem një negociator për problemet e Kosovës. Gjë që Ministria Jashtme Ruse tashme e ka përmëndur duke thënë që qështja e Kosovës dhe marrëdhënia midis Kosovë-Serbi është bërë një qështje ndërkombëtare. Dhe më dhënë sinjalet. Vetë Europa po e diskuton, po panvarsisht Europa është e qartë sepse rolin direkt
të kësaj gjëje, ka marrë Gjermania dhe Franca, dhe kur janë dy udhëheqësit kryesor të vendeve europiane, nuk ka nevojë që të jetë një negociator. Ndoshta mund të lindi nevoja për një balancim, por atëherë çështja do shkojë në një nivel më të lartë, atje ku serbët duan që ta quajnë çështjen e mbyllur të Kosovës si një konflikt i ngrirë. Do me thënë të rishqyrtojmë diçka që ka marrë fund njëherë, ta ngrejmë në nivelin e Kombeve të Bashkuara, kemi akoma një rudiment 12-24 dhe pse mos t'i japim një zgjidhje të re për të bërë të mundshme që edhe kosovarët të marrin njohjen e tyre, por edhe serbët të jenë të kënaqur duke bërë duke realizuar kërkesat e tyre. Kjo është kundër interesave të Kosovës, sepse tashmë Kosova i ka marrë dhe historia nuk përcaktohet nga vullnetet ose nga ata pasardhësit që vijnë dhe kërkojnë që të çbëjnë veprimet e komunitetit ndërkombëtar më përpara, se ndryshe nuk do të kishte një dhimbësi. Mendonin në një rast sikur shqiptarët mendonin që nuk njohin Kongresin e Berlinit ose Konferencën e Londrës që e ka ndarë Shqipërinë në dysh. Një padrejtësi historike, po kjo ka qenë fati jo vetëm i Shqipërisë, po dhe shumë vendeve të tjera, të qeveritë të tyre bashkëpunuan me vendet humbëse të luftës së parë dhe dytë dhe si rjedhim ka patur një konfiguracion të ri të Evropës. Ka vende që edhe territore të cilat mund të jenë me popullsi dominuese si problemet e hungarezve në Rumani, popullsitë të Rumanisë në pjesën e Moldavisë, shumë të tjera, domethënë bota ka patur zgjidhjet historike në momente të caktuara. Tani kjo është diçka që do të diskutohet. Unë mendoj që është shumë e vështirë që Shtetet Bashkuara të Amerikës të ndërhyjë në një proces që i takon Evropës, dhe ku aq më tepër është shprehur kancelaria gjermane dhe presidenti francez. Kjo është, por në politikë sigurisht ka edhe ato që shtetet e fuqishme lënë edhe legasinë e tyre në politikën e jashtme. Për shembull për Merkelin flitet që vërtet e mbyll në 21-shin atë mandatin e saj, po ka lënë një legasi për arsye sepse punoi që Ballkani të jetë pjesë e Evropës, dhe kjo është një legasi shumë e madhe në një kohë që interesat e fuqive të mëdha jashtë europiane kërkonin që të bënin një vrim të zezë dhe të intimidonin Europën, dhe këtë do ta mbroj. Nga ana tjetër, Shtetet Bashkuara të Amerikës janë për para zgjedhjeve, kërkohet diçka për politikën e jashtme për presidentin. A do të jetë ambasadori Grenell nëpërmjet Kosovës që të jetë një menaxhues i kompromiseve që mund të dalin nga kjo? Domethënë kthehemi në atë mentalitet që është parë jo në pak raste në administrat të Grand Bergen, që i thonë, zgjidhjeve të mëdha në tavolinë, që leti ulem edhe njerë dhe çështjet mund të rinegociohen. Po çështjet që mund të rinegociohen do t'jenë o në favor të njerëz palë o në disfavor të palës tjetër. Në këtë rast, çdo gjë që do t'jetë do t'sjelli më pak përfitime për Kosovën. Prandaj, këto zgjedhje janë shumë të rëndësishme dhe ne kërkojmë që kushdo që të vi, a do të vi përfaqësuesja e LDK-s, që është një grua e admirueshme me formim perëndimor, por ajo do të mbetet në histori, kur neve të shikojmë një njeri si Aredinaj, i cili të vazhdoj që të jetë pjesë e qeverisjes edhe përfaqësimit të Kosovës, sepse janë momente shumë decisive që kanë të bëjnë me karakterin dhe të individit si lider. Pra ju thoni që në atë tryezë të dialogut që po merë për masa të tjera, do të duhet një antar kokëfort i ekipit negociator kosovar. Pa diskutime, dhe kjo është esenca edhe e zotit Clinton që në pas konfliktit në Kosovë ju tha kosovarve, në një takim kam qenë prezent aty, që tha ne ju bëm luftën, tha ju do bëni paqen të ardhmen. Do me thënë, Amerika duhet të respektuar, para njore ishte ambasadori i respektuar i Kosovës dhe thonë ne dumë Amerikën se Amerika bën shumë për ne. Amerika është një koncept, është demokracia më e fuqishme në botë, është ajo që ka bërë kaq shumë për Shqipërinë, po vetë në Amerika lufton për të ruajtur raportet dhe demokracinë e saj.
ne jemi prezent se çfarë ndodh në Amerikë është një proces. Domethënë, të tërë përpiqen që të maksimizojnë politikat e tyre. Amerika nuk ka vetëm Shqipërinë. Amerika është përgjegjëse në një formë nga perëndimi të gjithë vendeve të tjera, të cilat janë në komunitetin e vendeve demokratike dhe nuk mund të bëj ose të ndaj gjërat. Un them që ajo që u del pas këtyre zgjedhjeve liderave të rinj kosovar është duhet të qëndrojnë konsekuent në politikën e tyre për mbrojtjen e interesave kombëtare. Ashtu si tha dhe presidenti Trump, domethënë ka ikur koha e globalizmit, por merr gjithmonë prioritet çështja e ruajtjes së sovranitetit dhe politikave kombëtare. Njerëzit edhe pavarësisht presioneve respektohen në qoftë se qëndrojnë fort dhe bashkë me ta kanë kauzën e drejtë. Në këtë kuptim është shumë e rëndësishme edhe në qoftë se vjen si kryeministre një grua si Vjosa Osmani, duhet ketë në krahën e saj një personalitet me integritet të fort dhe duhet bëjë një koalicion me njerëz si Haradinaj, Limaj, të ketë kurajon të dali të bëjë një unitet kombëtar edhe diplomat të shquar si Enver Hoxhaj ose Veton Suroj t'i bëjë. Do me thënë, koncepti është që nuk është qështje partish, nuk është qështje vetëm suksesi një, është qështje e të ardhmes së Kosovës. Si do tjetë Kosova në të ardhmen? Me gjitha të kjo qeveriere që do të ketë këtë ekip negociator, tashmën Kosovë u është vendosur që edhe parlamenti e vendosë qëndrimin që mbahet në negociata, apo jo, me rezolutat e fundit. Është një ekip negociator që do të ketë edhe presionin e brëndshëm nga zgjedhësit e Kosovës, që do të gjykohet për atë që do të marrë përsipër, por edhe presionin e jashtëm. Tashti, do të shtohet presioni mbi ekipin negociator të Kosovës? Domethënë Richard Grenell është një lloj diplomati që do të shtyjë me forcë tek idet e tij për të arritur një zgjidhje, për të pasur një rezultat. Dy janë mundësitë. Domethënë kjo varet sigurisht nga fuqitë e mëdha. Ardhja e një negociatori të tillë tregon, unë shikoj një në skenën politike të një ngritje së nivelit të tyre diskutimeve dhe negociatorët lokal, si Serbia dhe Kosova, do t'jenë drejt të shqyrtimit të një zgjidhje nga fuqitë e mëdha. Mendoj që Grenell do t'ketë më fuqi në një kompromis të arritur me Gjermaninë, edhe për të bërë për shembull që të ju na ndihmoni në aksionin tonë ndërkombëtar për të hequr, për të bërë politikat e përbashkëta kundër vendeve të cilat janë evil country, do më thënë që janë përcaktuar, që kanë një politikë agresive, kundër perëndimit, shumë nacionaliste, ushtarakisht që prishin në lindjen e mesme, që Europa ka qenë një qik më e distancuar, në këmbim të kësaj gjëje. Mund të ndodhi për shumën që rusët të kërkojnë kua pro ko për problemet e tyre të konflikteve të ngrirë, duke thënë që mund të lëshojmë këtu te Kosova ose nuk lëshojmë këtu për të marrë gjërat të tjera. Do me thënë, neve reziku i kompromiseve të pa menduara mirë të liderave balkanik që vetë ofruan me projektet e tyre, bërit mundur që pse jo Amerika hapën edhe njerë kartën e kësaj gjëje. Kjo është pa përgjegjshmëria që neve duhet tani me të gjitha mënyrat të jemi shumë solid dhe me integritet për të mbrojtur atë që ka fituar populli shqiptar i Kosovës. Në këtë kuptim, unë mendoj që do ketë një tentativë për të negociuar kjo a la grande, do më thënë, në një. Kjo është pjesë e planit sërbo-rus, të jemi të qartë, që për arsye të ndryshme edhe vetë protagonistët shqiptar të cilët e pranuan atë, nuk kanë konsekuencën të mbrojnë, do më thënë që ka qenë një projekt për përfitimet e tyre personale se sa për të mirën e vendit, se njeriu kur mendon që projekti është vërtet ka të bëj për të ardhmen e Shqipërisë, për të ardhmen atë që na thoshin ne
se do mbasim një 30 veçar ose 50 veçar, thua që nuk kemi qënë për këtë gjatë. Do më dhe në këto janë në skenar që neve tashmë nuk duhet bëjmë më eksperimente. Ne duhet jemi të fokusuar shumë të bashkuar dhe ajo që duhet dali nga këto zgjedhje, përveç se është një testim që edhe Amerikanët dhe Europianët, por dhe gjithë tjerë do të shikojnë se ku qëndrojnë partit e këtyre liderave. Edhe këtu do të shikohet edhe ecuria e procesit të negociatave me Kosovën. Sa i fort do të jetë presioni? Por nga ana tjetër është edhe ajo që diskutuam bashkë, që vetë krijimi një qeverie të unitetit kombëtar, kjo do të marrë masat për një eventualisht një veprim të komitetit ndërkombëtar për të zgjedhur një zgjidhje më të pranueshme, që është për interesat më të gjëra, që në ndonjë rast mund të shkojë edhe kundër interesave të vogla të një shteti që mund të jetë miku i tyre. Pak e shumë e that mendimin tuaj se si shikoni këto negociatat për të krijuar shumicën parlamentare në Kosovë, një bashkëpunim mes LDK-s nëse del forca e parë me parti të tjera të dala nga lufta. Faktori vetëvendosje? Vetëvendosja ka, do më thënë, është një parti që gjithmonë e më shumë po merë teren, ka një lider karizmatik, edhe njëri të artikuluar, njëri të qartë, i cili dal nga dal po kryon atë, po ullë notat populiste, por ka akoma shumë për të bërë. E ardhmja kush është? E ardhmja është elitave të reja. Unë pandaj po them, këto zgjedhje nuk janë për çështjen e ndryshimeve të elitës. Këto janë të gjithë bashkë të mendojmë kush është ardhmja e Kosovës. Mendo se sa agresivisht sërbët po punoj për mosnjohjen e Kosovës dhe përheqjen e kësaj për ta çuar komplet këtë gjë në një mosnjohje që të mos marri kur të njohen si shtetë ndërkombëtar. Kjo ka dy alternative. Ose faktori politik në Kosovë ta bëj e curinë e Republikës të tyre të tilë si Izraeli që nuk pyet edhe pati sfida nga më të mëdha dhe rezistoj deri në fund duke u bërë një shteti suksesshëm, po kjo kërkon vetmohim, kjo kërkon dashurinë ndaj dheut, kërkon që të luftosh korrupsionin, të luftosh klikat edhe politikat klanore për të qenë në pushtet, do më thënë të dalësh mbi vetë vete. Të gjitha këtë bëhet me ndryshimin e elitave. Dhe në këtë rast e ardhme ju takon partive të cilat kanë përfaqësues të rinj. Një nga këta është edhe vetëvendosja. Duhet bëj korrigjime? Unë pash një diskutim të sotëm që me drejt disa analistë të tjerë ngritën problemet që për të qënë një parti sa më e gjërë, vetëvendosja lejon edhe influencat fetare, gjë që është e pa mundur në një shoqëri laike dhe shumë e prekshme nga influencat që vinë që nga lindja e mesme, por edhe nga vëndet të tjera për të infiltruar në politik influencat fetare. Ka probleme me çështjet nacionale? Sigurisht, ardhmja e Shqipërisë është e qartë, shqiptarët nuk mund të jetojnë të ndarë për gjithë kohën, por zgjidhja do të jetë me mirë kuptim dhe në interes të popullit edhe të popullit shqiptar. Pa luftë drejt një mirë qënje dhe gjithmonë duke gjetur rrugët të cilat cilin një integrim të plotë. Nuk bëhet me forma nacionalista, ato sigurisht të cilin popularitet në momentet saktuara, por nuk të sjellin atë efektivitetin që çon drejt zgjidhjeve më maksimale. Në këtë kuptim, them që vetëvendosja ka atë marshin për të korrigjuar, ka të gjitha mundësit që tjetë shumë shpejt, si në kësaj radhe, po edhe në të ardhmen, në leadershipin e Kosovës, edhe të marri rezultate sa më maksimale. Së fundmi, duke qënë se e lidhët shumë edhe përcaktimin e Grenell, por edhe situatën politike në Shtetet e Bashkuara, pra shikoni që do të kemi rezultate, do të kemi intensitet të madh dhe shpejt në dialogun mes Kosovës dhe Serbisë. Pra do të ndiqet pak a shumë edhe agenda elektorale e presidentit Trump atje që i duhen rezultate, sidomos situatën politike ku ndodhet tani.
Sigurisht. Në një impeachment edhe analistët ndërkombëtar këtë thanë që ka rrezik të kthimit të skenarëve të tjerë, edhe ka një timetable, një programim të veprimeve që do bëhen, sepse kemi zgjedhjet në prill të vitit të ardhshëm në Mosgaboj në Serbi. Kërkohen diçka pozitive për arsye se Perëndimi midis të gjithë partive të tjera shikon Vučićin si më të pranueshëm. Edhe ka një mbështetje ndaj tij, sigurisht ato ndryshojnë, por në këto momente është një person i preferuar. Nga ana tjetër kërkohet që rezultatet të mbyllen me fushatën e 2020-s, sepse të tillë unë e kam insistuar duke thënë që ju jemi vetë ofruar edhe në takimin e Berlinit, në kohën kur Merkeli bashkë me Macronin mblodhën të gjithë lidhët ballkanik, po të shikosh, liderat shqiptar vajtën edhe takuan Grenell, duke thënë që neve kërkojmë edhe në mënyrë të përsëritur, nuk ju pëlqeu kjo gjë, që vendimi evropian ishte në favor të Kosovës, ishte në favor sepse nuk prekte kufi, njifte territorin dhe të ardhmen e Kosovës. Dhe po të shikosh, të gjitha kushtet që ka vendosur Europa, kjo është puna e Serbisë, nuk është puna e Kosovës. Në qoftë se ata janë vërtet të vendosur dhe kanë vizion të bëhen pjesë Perëndimit dhe Bashkimit Evropian, le të vinë, le të pranojnë këto, nuk mund të marrin që të vënë ta kondicionojnë atë me Kosovën për një gjë që ata duan ta pranojnë që u përket në të ardhmen e tyre. Profesor, faleminderit që ishit në studio sot. Ju falenderoj ju. Faleminderit.